Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Na e ka në prej vitesh, por ky përbërës ndalon rënje e flokut që në përdorimin e parë. Kanë është ashtë ndërherëzat më populore prej sheku ishtë përdore në kuzhin, kryesisht në përbërjen dhe pregatitje në mbëlsirave. Aroma e saj e veçan, është lehtësisht e dhëdhueshme dhe pa nga trueshme ma asgjë tjetër. Me gjitha në këtë video dhe ju sigurojmë se si të merë një kanelën nga kuzhina dhe të avendos një atë për të reduktuar një nga dhojët e problemeve më të përapura, sepse ajo është një trajtimi mirë kundërënje së flokut dhe ofron një sër benefitesh për shëndetin tuaj. Mund të apërdor një maskën për trajtimin e zbokthit për bërsti që duhem për të mask të më posht me ja. 5 luk gjeve me ekstrakt të virgjër të uliri. 2 luk gjeve me kanel dhe 1 luk gjeve me mjalt natural. Përbërja bëhet në këtë mënyrë. fillimisht duhet të ngrohni vajnë e ullirit në mikroval, më pas, hiqeni nga zjari dhe e lini tëftohet për disa minuta. Shtoni kanë dhe lëngu në mjaltit dhe vazhdo një përgjerje ndërës atë formohet një mas kremoze. E aplikoni masën e përgatitur në skalpin e kokës dhe me ndihme në një furqë ose së fungjeri e apni. E masajoni për 5 minuta dhe me lëvizje rëthore bëni këtë trajtim. E lini të veproj për 30 dhe 60 minuta dhe lani kokën si zakonisht. Për rezultate më të shpejta dhe dobi prurse përdojni maskën të pakten 2 herë një jakë. Mund të përdojni maskë për përshpetimin e rritjes e flokut. Do shta nuk e keni quar kurën dërmënt më parë, por kanela është një nga përbërstit më të shëndecëm që duhet të aplikohet në flokon të uaj. Përshpeton rritjen e tyre parandalon këputjen, maja dyshe u jep përshkelqim natural dhe i bën më të fort dhe elastik. Por jo vetëm kaq, antioksidantët që gjendën të kanela dimojnë gjithashtu edhe nga veprimi, rezëve të ultra të cilat mund të shkaktoj në shumë probleme për bërzit që u duen për maskën e mësi me ja. 2 lukë gjë dhe kanë e lë pluhur një filxan qaj me vaj u dhe 10 pika vaj esencial o rozmarine. Kjo sasi është mjaft e mjaftueshme për një grua me flok të gjatë me satar nëse ke një flok më të gjatë dy fishoni madhësin e ingredientve. Përbërja bëhet në këtë mënyrë. Ashtu si në maskën e mësipërme, duhet të ngrohë një fillimisht vaj në mikrovalë dhe shtoni ka një pasje tje dëftohër mjaftuashëm dhe i përzjeni vazhdimisht. Në fund shtoni vaj në rozmarinës dhe maska është gati. Aplikoni në rënjë dhe mbani në flokë dhe me ndihme në një furë që dëthëm dhe, e aplikoni në flokën tuaj dhe mbani për 30 minuta. Në fund lani kokën, fjedhimisht me ujtë ngrohtë dhe më pas me shampo ose me sapun biologi. Flokët tuaj do të duken më të ndryshëm dhe gjithashtu e er me këto trajtime, dhe të bëni rigjadhorimin në e tyre. Nëse njëri nga prindri tuaj, vuan nga rënje e flokut, ajo tek edhe të rashigohet të këfëmijët dhe i kamarët cilat mund të rritet edhe me gjende. Por nga anë atitër nuk është e thënë që një prind vuan nga rënje e flokut dhe pa tjetër duhet ketë edhe fëmija të njëjtim problem. Kjo është në varësit se cili prind janë në trasmetuar genet të fëmijës. Pikëris në këtë fakt shpjegohet edhe rasti shumë të që ndodhë brenda në familje, ku njërë vla është të lacë dhe tjetëri ka dëndësi të madhe të flokut. Rënja e flokve fillon që njëzet vjeqë dhe jo vjetë re, vetëm kur personi arin të tri vjeta. Rënja e flokut ka trashikimi dhe është tip pjesës balore dhe anash badhe. Stresi është një faktor shumë ndikues dhe i rëndë në rënjë e flokut. Në ndryshime faktorët gjenetik, rënja e flokve për arsve stresi, Gjithashtu, është të shpërndarë në të gjitha zonat ku ka flok ose lokalizohet në formë rëthore. Si pas specialistëve, dietikët e keq balancimi të ushqime o shtedhin edhe rezultate të keqë e kulibri të ushqimeve të nevojshme për organizme. Mungese e proteinave mund të ndryshojë prodhimi normal të flokut dhe të bëjt që flokut të ju në një fazë pushimi për 2 ose 3 muaj dhe të shfaqë humbjen në masë. Ndohët shpesh që shkacet e dukurive të umje së flokut, pas kalimit të dojnë një infekcioni si e thëtë të forta të operacionet të tjera, mund të ndolli. Gjithashtu edhe pas qërgullimeve të funksioneve të gjëndrave tiroide, mund të ndollë rënja e flokut. Në këto raste është e nevojshme t'je për thunë me trajtimet të normalizuara. Gjithashtu është faqet këtë fenomen kur ka mësë funksion të hormoneve maskullore të një si androgen ose femërore të një si estrogen. Në këto raste, korrigjimi i disekulibrave viton rënje e flokut. Gjithashtu disa sëmundje mundje shëqërojnë më rënje të flokut si që në rasti diabetit dhe kundër ta. Rënja e flokëve është një paralajmërim lejmërim së ndoshtë të në një së serioze, po fillon të shfaqet. Medikamentet që përdojnë për shërimin e këture probleme vendikojnë në rënje në flokut dhe në këto raste e lindë e shtyrje së kurave të së që duhet të merën parasysh edhe për pasojët e marje së këtyre medikamenteve. Rënje e flokve nga marje medikamenteve zakonisht është e këthyshme dhe përgjësisht pa probleme. Veset e këqia dhe pa kujdesia mund t'jen një tjetër faktor ndikues. Abuzimi me trajtimet kozmetike dhe cilësia e keqe e tyre, agresive dhe përdorimi vazhdoshëm, besohet se mund të thuje kapilarët e flokut, duke e bërë të mundur rënjën e tyre. Një armik i flogut është edhe larja e tyre shumë e shpesht dhe kreja me avuj të nzekhtë që bënd të mundur këputje e tyre dhe promovokon disi kuli shtes që mund të rris edhe problemet e lëkuras. Gjëja e parë që duhet të keni kujdes është të, të kontrodhoni stresin, të mbani një djetë ushqimore të përstachme, të pini të paktën 2 litra uj në dit, të konsumoni fruta, perime, proteina, me antët të cilave merë një vitamina, minerale, si që janë ato thelbësore në rekonstruksionin e kapilarve. Evitoni sa më shumë konsumimin e ndyrave shtazore duke i zhvëndësuar me vajra natural, veçanërisht me vajin e ullirin. Evitoni ushqime të skuqura, përdor një saladat të ndryshme. Gjithashtu, djedi i pishinës dhe i detit mund tjetë shumë i dëmshëm për flokën tuaj mos përdorni se shpesh shampo pasi mund të dëmtoni atë. Pas i të adigjonit këtë video, do juftoj ati bënit like dhe të shpërndani dhe atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu. Flokët janë shumë të rëndësishëm për shdo femër dhe mashkull dhe shpesh për shkak të erës, djedhit, ujit ose faktorve të tjerë mund të keni edhe problemet të dëmshme mund të dëmtojnë, të dëbësojnë dhe të bje. Në këtë video do ju si edhim disa maska që kanë efektet të mrekullueshme në flok, që janë të për të lehta për të pregatitur dhe për të aplikuar në kushtes të bje. Maska me avokado Maska me avokado është të perfekte për të kuruar flokët e tha dhe të diegur, pas jep flokëve butësi dhe shkëllqim. Grini në mikser një kokër avokado dhe përgjeni me gjusëm gotë qumësht. Një lukë gjedhe vajulliri dhe aplikoni maske në rëjnë në flokut, dhe më pas e mbani për 15 minuta dhe e shpëllani me ujtë të botëshë. Maska me vezë Maska e vezës është hidratuese për floku. Duke që nësë është të pasur me proteina, ushqen shqenë arritja dhe rime këm floku në dëmtuar ose të djegur, nërko që bëdym djetë andihmo në arritja në floku të ri. Arrit një të verdë dhe vezë, dy luk gjithë dhe vajudhiri, një filxan qumësh dhe një kokër limon të shtrydhur. Aplikoni maske në rritin e floku dhe më pas e shplani me të ftohtë pas 15 dhe 20 minutash. Maska me kos Nëse flokët tua i ka numër gjadhorin nga ndotja e tepërt ose nga produktet kozmetike që përdoren për stilimin e flokëve, maska me kos është ideale për të dhënë në shkërqim flokëve të munguar. Merë një gjusën filxani kohës dhe filloni të masajoni flokët me nga dajnë. Lani maskën në flokë dhe më pas e aplikoni për sëri për 15-20 minutat të tira. Më pas e shpillani e flokën tuaj me shampër normale. Maska me banane Banane ashtë e pasër me vitamina, ku përmëndin vitaminë A, E dhe C, që ndihmojnë në përmjësimin e jëndyrës në skalë. Për pregatitjen e maskës, grini dy banane dhe përzjeni me një lukë gjedhe vaj udhiri, një lukë gjedhe vaj kokosi dhe një lukë gjedhe mjarë. Elini maskën në flok për 5 minuta dhe më pas është planja të me ujtë të vaka dhe të botëshë. Pas i ta të gjonit këtë video, dhe juftoj ati bënit like, dhe të shpërndani dhe atë në profilin të uaj në mënyrë që dhe informohen dhe miqë të duhë.